Me një furgon dhe dy automjete e Chevrolet të policisë, Razip Mamuta i njohur ndryshe si Gate, së bashku me Emiliano Alikon dhe Matias Boçin, kanë mbritur ambientet e izolimit të sigurisë së lartë në drejtorinë e policisë së Tiranës. Transferimi nga drejtoria e policisë së Gjirokastrës, ku edhe janë vendosur, është bërë për shkak se tre këta persona janë marrë nën hetim nga prokuroria e krimeve të rënda për akuzën e grupit kriminal, kultivimit të bimve narkotike dhe vrasje për shkak të cilësive të veçanta të mbetur në tentativë. Në pamje jeni duke e parë momentin e mbritjes në pranga të Gate Mahmutaj në policinë e Tiranës, ndërsa nga era e furgonit kuptohet se aty janë të vendosur edhe një sasi droge e sekuestruar në Lazarat me destinacion ekspertizën në laboratorin qendror të kriminalistikës. Mahmutaj ka kryesuar listën e parë me 30 emra të publikuar nga Ministria e Brendshme, listën të cilën bënin pjesë edhe Boçi me Alikon, si personat që qëllonin me armë nga banesa e tij në Lazarat në drejtim të forcave të policisë. Vet Mahmutaj ka mohuar këto akuza. Madje në një nga intervista telefonike të kryera me studion e redaksisë e një report, ka kërkuar ndërmjetësim për t'u vetë dorëzuar. A një report kanë transmituar live momentin e vetë dorëzimit, pasi ishte përgjigjur kërkesës për ndërmjetësim. Policia e shtetit ka raportuar se gjatë dhënjes së dëshmisë së parë në ambientet e komisariatit të policisë së Gjirokastrës, Mahmutaj ka qenë kontradiktor, duke shtuar dyshime të arsyeshme për implikimin e tij në grupin kriminal të drogës, që qelloi mbi policinë e shtetit.